Breslënës ka qenë organizimi i mbajtur në qendër të fshatit i cili u mbështet financiarisht nga mërgjimtarët dhe kompanitë e fshatit të cilët siguruan një iftar të përbashkët për 1000 të ftuar. Ishte ki një organizim fenomenal, i cili si vetë organizim ka dhënë mesajet e rëndësishme se forina ka rini me energji të madhe, por mesajet për mirësi dhe paqe nuk undalen as nga të qerë protagonist të organizimit. Një prej më meritorve të këtij organizimi ishte imami xhamisë së vjetër Lavdim Aliu, i cili në mënyrë perfide udhëhoqi këtë organizim masiv. Ai ka falemenderuar gjithë bashkëvendasit për përkrahjen, ndërsa nuk ka nguruar të falemenderoj publikisht edhe kuzhinën Vita Abi, që kishte përgatitur dhe donuar edhe ushqim shtesë për të gjithë të pranishmit. Ne vendosëm që të kërkojmë përkrahjen e anës materialit, të cilën qytetarët e këtij fshati nuk nguruan që ta japin. Gjithashtu e bëmë edhe një organizim me nxënësit e mektebeve të fshatit që të ketë një program me ilahi. Kështu që ne mendojmë se është organizuar mirë dhe njerëzit i janë përgjigjur thirrjes nga numri që ne shohim këtu prezant. Gjithashtu jemi falënderues edhe ndaj kuzhinës popullore Vita Albi, e cila ka donuar, dhe me thonë, afër 250 ushqime me këtë rast, ndërsa pjesën tjetër e kanë mbuluar fshatarët, gjithashtu edhe ata të cilët kanë shitore në fshatin Forin, me lëngje apo me aktivitete tjera kanë ndihmuar në realizimin e këtij iftari të përbashkët, duke lutur Allahun Xheleshanu që gjithë të cilët dhanë kontribut t'i shpërblej me shpërblimet e tia të pakufishme. Ishin nxënësit e mektebeve të xhamive nga Forina që kënduan Kurani në mënyrë shembullore para të pranishmive, teksa edhe të qerë kureshtar u grumbulluan për rreth ambienteve ku mbajt organizimi. Si një vepër madhështore, organizimin e cilësoj Hoxh Xhemil Nesimi, i cili në mënyrë të shkëlqyer si një interpretues dhe teolog i për masave botërore, foli mbi rëndësinë e mirësisë dhe organizimeve të tilla, ashtu që mëshira e Allahut kërkohet gjatë muajit të Ramazanit. Muftiu i Gostivari Shaqir Fetau po ashtu i dha një kakje manise këtij organizimi. Ai me anë të një fjalimi emocional arriti të ngrisë vëmendjen e të rinjve, duke u thënë se për të gjitha të mirat e Allahut duhet të jemi falemenderues, dhe se vetëm duke i lutur Allahut e duke kërkuar mëshirën e tij, do të mund të shmangim kontaktin me zjarrin që është sinonim i gjallit.